Jemi të vendosur për të financuar çdo projekt. Me këtë premtim është drejtuar qytetarëve të Burrelit kryeministri Edi Rama, teksa prezantoi kandidatin e bashkisë për këtë qytet, Adelina Farici. Ju jeni vetë dëshmitar që në këto 18 muaj fal Adelinës dhe mbështetjes që Adelina ka marrë, Burreli ka hyrë në rrugën pa kthim të një ndryshimi të madh, një ndryshim që do të vazhdojë sepse projektet e Adelinës janë zinxhir dhe ne jemi shumë vendosur që të mbështesim dhe të financojmë çdo projekt. Më herët kryeministri u takua dhe me banorët të Dibrës, nga ku akuzoi kryetarin aktual të bashkisë se në 12 vite në ndritimin e tij, Dibra nuk ka përfituar asgjë. Kjo është një zonë e bekuar. Po me këtë ta bëjmë ne? Me këtë kryetarin e bashkisë që tashti e ndritit 12 vjet për Shkopin, e tashi do marri, do drejtoj gjithë këtë zonë të madhe, me këtë. Prandaj, miqtë mi, duhet jemi shumë të qartë. Dere se shton ata i kërcënon Edi Rama që po votut për PD-n, s'ka ujë, s'ka bujomë, nuk i kërcënoj fare unë, s'kërcënoj asnjëri, se cili voton si a do zemra dhe si a thot menja. Rama tha se në 21 qeshor, qytetarët do të kenë mundësi për ta çuar vendin në drejtimin e duhur me votën e tyre.